të trembin. Po ky është një mision që nuk ju tremb. Sot nuk është e hënë. Që në këtë moment tutje, vetëm gjërat e bukura. Dhe një nga gjërat e bukura është dhe kjo që do dëgjoni mas pak. Është balad në fakt, meqense nuk e di pse, po ne jemi popull baladash. Dhe të mendosh që jemi një popull baladash kur nuk kemi asgjë për balade brenda. Por të paktën këngët na pëlqejnë çik shkruesi me dhëmka. Nga i gjithë koncerti unplugged i Kiss, që janë një grupet më mitike të rockut botëror, imagjino edhe Peter i Family Guy është një fan si çmendur i tyre. Unë mora nga një nga albumet që mua më pëlqen më shumë, që është Creatures of the Night. Mora të vetëm balad, po që nuk është balad, sepse është një balad po kështu sikur të zë me shpulla. Është pak up tempo, është bomb, është e rënd, por është gjithashtu edhe e ndjerë. Është dhe shumë dramatike. Madje edhe zëri i Paul Stanley tu është, domethënë është shumë, vokali i është për mendimin tim shumë i fortë. Ka dhe momente që thyhet, që thyhen dhe zemrën, po ka dhe momente që është mbushës. Fiksi kur ti jeton në një shpellë dhe të hyn ariu në shpellën ku ti je duke u ngrohur, në një dimër si puna aktit. Kështu pra, I Still Love You e përzgjedhur nga koncerti unplugged i Kiss i zhvilluar në për MTV-n, më duket se diku në 94-5, por nuk jam shumë i sigurt. I Still Love You nga Kiss unplugged. Dhe sot nuk është e hënë, por është unplugged. Kiss, një grup jashtëzakonshëm, ata që kanë përjetuar live në koncertet e tyre në vitet 70, flasin për përveç pamjes së jashtme, që është ikonike, do thoja unë. Po gjithë performancat e tyre kanë qenë shumë shokuese, me flakë që u del nga fryma, pra nga fyti, me lëshim raketash, fishek zjarë, po me kitara që u digje në flakë, duke përshtyrë gjak, këtë unë, piroteknikat vazhdueshme, bateria që jo vetëm grihet, po edhe përkundet në skenë. Gjëra që për botën e 1970-s, ju kujtoj që në atë kohë Shqipëria prodhonte këngë të tipit shoqetona ilegale, apo sa i bukur fshati im kooperativist, apo mbjellja, sa bukur na vajti mbjellja, apo korrja e grurit këtë vit. Kiss ndërkohë bëni nga këto çmendurit diku tjetër. Dhe... Sot nuk është e hënë.